Shikues të ndëruar, mirë se erdhët në edicionin e lajmeve të orës 15. Kryeministri Albin Kurti ka njoftuar se nga ky muaj do të rriten për 20% disa kategori të pensioneve. Në konferencen për media bashkë me Ministrin e Financave Hekuran Murati, Kurti ka thënë se nga ky muaj do të ketë rritje për pensionin bazik të moshës, kontribut paguesit e plot dhe parcial, pensioni e aftësisë së kufizuar për fëmijë dhe për të rritur, pensioni për personat e verbër, për personat paraplegjik dhe tetraplegjik, familjar, invalidor i punës dhe pensioni i parakoshëm për punëtorët e trepqës. Duke filluar nga ky muaj, pra muaj tetor 2024, do të rrisim për 20% të gjitha pensionet civile. Pensioni bazik i moshës, pensioni kontribut pagues i plot dhe parcial, pensioni aftësisë kufizuar për fëmijë dhe për të rritur, pensioni për personat e verbër, pensioni për personat paraplegjik dhe tetraplegjik, pensioni familjar, pensioni invalidor i punës dhe pensioni parakoshëm për punëtorët e trepqës. Ndërkaq, nga muaji janar i vitit 2025, pra për më pak se 3 muaj, do të rriten për 20% pensionet e përcaktuara me ligjin për kategoritë e luftës, përkatësisht familjet e dëshmorëve, invalidëve, veteranëve, pjesëtarëve të ushtrisë shërbimtare të Kosovës, viktimave të dhunës seksuale të luftës, viktimave civile dhe familjeve të tyre. Kjo për arsyen se për ndryshimin e këtyre pensioneve duhet të ndryshohet edhe tabela që është pjesë e ligjit si shtojtës. Në momentin kur të na vinë skanerët, atëherë vendosën në të gjitha pikat kufitare, ka thënë Kryeministri Kurti. Por, derisa nuk na vinë skanerët, ne do të hapim një pik kufitare e cila do të ketë kontrolin e shtuar për shkak se masat që i kemi ne janë masat të sigurisë dhe në 7 ditët në vijem i kemi dy zhvillime shumë të rëndësishme. Pas nesër është mbledhja e CEFTA-s, ndërkaq sot një javë është samiti procesit të Berlinit me rastin e 10 vjetorit. Nga pikat kufitare me Republikën e Serbisë, Republika e Kosovës e ka ndruar masën e sigurisë nga kufizimit e kontroli i shtuar. Dresa të na vinë skanerët. Në momentin kur të na vinë skanerët, atyra ta vendosin të gjitha pikat kufitare, por dresa nuk na vinë skanerët, ne do të hapim një pik kufitare, e cila do të ketë kontrolin e shtuar për shkak se masat që i kemi ne janë masat sigurisë dhe në 7 ditët në vijem i kemi dy zhvillime shumë të rëndësishme. Pas nesër është mbledhja e CEFTA-s, ndërka që sot një javë është samiti i procesit të Berlinit me rastin e 10 vjetorit, ku edhe presim që të kalohet nga CEFTA në CRM, apo në tregun e përbashkët rajonal. Burim Zariqi, Radio Televizionis të një. Kryeministër, s'pari, a jeni koordinu me qeverinë Gjermane për këtë masë, lehtësim, po themit kësaj mase, sepse kërkesa e Sarazen ishte që të heqet komplet si para kusht për të qenë pjesë e CEFTA-s dhe rrjedhimisht procesit Berlinit, dhe ju e thatë që do të vinë skanerët. Kur do të vinë ata skanerë, përshkak që kjo është java që do të jipet një përgjigje Gjermanisë për të jetë studjes a i përket CEFTA-s dhe procesit Berlinit? Le të rithekësojmë që masat tona nuk kanë qenë dhe nuk janë asë njëherë trektare, janë masat të sigurisë. Në dy vitet e fundit, Serbia ka sjellur 4 herë ushtrinë e saj të kufiri i Kosovës. Në vitin e kaluar dhe në këtë vit kemi pasur 4 konfiskime të mëdha të armatimit edhe të municionit, ndërkohë që grupi paramilitar terrorist që vrau rreshtirën e policisë, heroin e Kosovës Afrim Bunjaku, vazhdon të jetë i lirë në Serbi. Në përmjet rrugëve të ndryshme mund të kenë qenë edhe jo vetëm ilegale, nëse kanë hyrë mallra të gatshme nga Serbia e ne nuk i kemi hapur ato, ne nuk mund të përjashtojmë që diçka dhe për vitet, kjo i ndodhë dhe Shtetet Bashkuat Amerikës, kjo i ndodhë dhe vetë Gjermanisë,
ku unë kam qenë në Hamburg dhe në portin atje kam parë se si duket edhe skaneri statik edhe skaneri mobil. Prandaj ne duhet të ndërmarrim masa të sigurisë, asnjëherë masa tregtare. Por në njërin prej pikave kufitare, ne po e bëjmë këtë ndryshim të masës sipas letrës që ja ka dërguar drejtori të doganave ministri punëve të brendshme dhe ai është marrë në këtë punë, por në këtë punë është marrë gjithë qeveria jonë, prej meje e sidomos zëvendës kryeministrit Besnik Beslimi, e deri tek shilltari im Sherpa jeton Zulfaj, këta kanë biseduar, kanë negociuar edhe me Bashkimin Evropian, në veçanti me Gjermaninë dhe ne besojmë që ndryshimi i masës që e bëjmë është më së mjaftueshëm që pas nesër në CEFTA dhe të hënën në proces të Berlinit të kemi sukses të plot. Oda ekonomike amerikane në Kosovë përshëndet vendimin e sotëm të qeverisë së Kosovës për ndryshimin e masës së sigurisë për produktet e importuara nga Serbia. Oda ekonomike amerikane beson fuqishëm në idenë e lëvizjes së lirë të njerëzve, mallrave, shërbimeve dhe kapitalit. Prandaj u bën thirrje Kosovës dhe të gjitha shteteve pjesëmarrëse në nismat rajonale që të punojnë së bashku për largimin e të gjitha barierave ekzistuese që pamundsojnë realizimin e katër lirive të sipërcekura, e në këtë aspekt edhe eliminimin e barierave të shumta me të cilat ballafaqohen prodhuesit nga Kosova në përpjekjet e tyre për eksport apo kalim tranzit në Serbi dhe Bosnjë e Hercegovinë, thuhet në reagim. Kryesia Kuvendit të nëmbledhjen e sotme ka caktuar që vazhdimi seancës të mbahet të enton e kësa jave. Pas së mbledhjes së kryesis, zyrtar të opozitës kanë thënë se do tjetë vështirë që projekt ligjët që janë në agjend të kalohen, ndërko që ata të pushtetit kanë thënë se është e domosdoshme që mbi 50 projekt ligje që janë në agjend të kalohen në këtë legislatur në mënyrë që domos kthehen në pikën zero, ndonë se kanë thënë se nuk presin diçka më dinamike në javët në vijim. Shefja e grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila nuk po e sheh problem kalimin e projekt ligjeve. Ajo pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit, kur u pyet për largimin e dy deputetëve nga kjo parti, Eman Rahmani dhe Visar Korenica, tha se ata kanë qëndrime kundër në disa projekt ligje, por që në të tjera të duhet të votojnë. Zyrtarisht, grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendose, siç e kam thënë disa herë, i ka 54 deputetë dhe 8 deputetë janë nga grupi parlamentar multietnik, që bie numri total 62. Ne zakonisht, kur kemi pasur munges të kurumit, ka ardhur si rjedhoj e mës pjesmarjes në votim për qështje të caktuara të deputetve që kanë qenë në sol, apo për mungesën fizike. Nuk parashohim diçka më dramatike në javët në vijim, unë uroj që me nivelin e një të mobilizimit të hymë në një fush, në një periud më dinamike, para përmbylljes së sesionit të vjeshtor, ndërsa është mëse domosdoshme që diku 54 projekt ligje që janë në mes të dy leximeve, qoftë për lexim të parë apo gjysma për lexim të dytë, të përmbyllen në këtë legislaturë. Sipas informatave që kam, që ata kanë, do të thënë, qëndrim që në projekt ligje të caktuara, sikur edhe deri më tani, do të marrin pjesë në votim. Ajo mbetet të shihet. Deri sa të krijohen mekanizmat e sigurisë, gjithsesisht gjatë gjithë kësaj kohë është komunikuar për vendosjen e një mekanizmi të sigurisë, në veçanti për dërgesat e kufirit verior, ne mund të themi se Kosova e ka mbajtur këtë masë në fuqi. Në momentin kur ka garanci për vendosjen e masave të sigurisë, atëherë mund të hiqet kjo masë. Do të thënë, nuk ka qenë për çështje ekonomike, por për çështje të sigurisë. Dhe pjesë e ngritjes themi kushteve për vlerësim të sigurisë më të sakt janë edhe skenarët. Shefi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, Abelard Tahiri, ka thënë se kryeministri Albin Kurti po rrezikon pjesëmarrjen e Kosovës në mekanizma rajonale si CEFTA dhe procesi Berlinit. Ai pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit tha se Kurti për shkak të paaftësisë së tij dhe politikave të gabuara i ka sjell sanksione vendit. Në këtë periudhë asgjë nuk duhet mirret shumë seriozisht siç ka deklaruar zoti Kurti. Zoti Kurti është në një fushatë zëdore, është në përfundim të mandatit të tij si kryeministër. Në 4 vite tash do të më pas parasysh edhe sikletën edhe presionin e tina që ka në këtë periudhë sepse s'po arrin me përfundu asë një prek vetëm.
po legjendin më kësesës që ka qenë më të kaluarën. Sa për këtë ceftës, andaj, menaj që jemi pikrisht jënë bo 10 vite kërë Kosova është bo pjesë iniciativës e Balkonit për indimor që drejtuat nga Gjermania dhe nga Franca, po kryesisht nga Gjermania, dhe këto 10 vite, pas 10 vite, pas një dekade, ne kemi më rinjë një piku Kosovës realisht po i rezikohet pjesëmarrja me tuti pikrisht për shkak të paaftësisë sajna për me me implementu zotimet dhe detyrimet që dalin pikrisht nga kjo marrëveshje. Unë shpresoj, ne nuk mund t'i ndihmojmë asgjë zotit Kurti në situatën ku ka sjell vendin. Një gjë shpresoj që komuniteti ndërkombëtar, Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës ta ndalin në shtimin e sanksioneve ndaj vendit tonë. Dhe besoj shumë që vendit, siç e thash edhe më herët, do t'i japim një qeveri të re, një qeveri që e nxjerr nga situata, përse që këto sanksione mos shtohen deri në momentin kur më nën shkurt vendit t'i japim një qeveri të re. Qeveria duhet mi përmbush obligimet e saj, nëse flitet për sigurinë e mollrave. Ato janë kushtet që duhet mi ofru qeveria e Republikës Kosovës apo cila do qeveri në këtë rast, sot kjo qeveri, këta ministra, nesër, të tjerë. Mendoj që duhet mu përmbush obligimet tona dhe mos më ardh puna deri te një pozicion ku dokëm të paaft, me implementu detyrimet tona që realisht pastaj ato na rrezikojnë që të na nxjerrin prej këtyre mekanizmave që do të jetë shumë e dëmshme. Pra pse s'po ndodh me shtetet tjera, pse po ndodh me Republikën e Kosovës? Tash dy seanca sesioni vjeshtor nuk po arrin të filloj. Pra në kuvendin e Kosovës, për shkak të mungesës së numrave nga majoranca në këtë rast, pra nga që drejtuat nga Lëvizja me vendosje, qendrimet e Partisë Demokratike sa i përket këtyre pikave janë të njëjta. Ne do të votojmë marrëveshjen ndërkombëtare konform qendrimit tonë që e kemi deklaruar edhe më herët. Mirë, po normalisht në çështën e projekt ligjeve, të cilat kërkohet shumica thjesht, pra prej 61 deputetëve që duhet të jenë prezant në seancë dhe të jetë shumica këtyre deputetëve, normalisht nuk do të marrin pjesë sepse kjo është një përgjegjësi e majorancës. Por fatkeqësisht duket që është do të jetë vështirë të kalohen edhe këto projekt ligje sepse tashmë duket që ka një shturje kogjat mollën në brenda grupit parlamentar të Lëvizjes së Vendosjes sa i përket numrave dhe shumicës së tyre në kuvendin e Kosovës. Shefi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Arben Gashi, ka deklaruar se problemet kësaj legislaturi janë duke vazhduar, duke shtuar se do tjetë vështirë që të miratohen ligjet. A i tha se vendi vazhdon të jetë në një situatë të paftësis për qeverisje dhe po ashtu të ketë probleme në aspektin e përfaqësimit ndërkombëtar. Shkojmë drejt fundit të legislaturës dhe si duket problemet kësaj legislature dhe kësaj shumice parlamentare vazhdojnë, do të jetë vështirë që të miratohen ligje gjatë kësaj legislature, por gjithsesi ne si parti opozitare jemi në funksion të interesit qytetar dhe të mbrojtjes e interesit qytetar. Lidhja Demokratike e Kosovës e ka konfirmuar dhe vazhdon të konfirmoj pjesëmarrjen dhe votimin e marrëveshjeve ndërkombëtare të cilat janë në interes të vendit, por si duket shumica parlamentare është humbur dhe problemet vazhdojnë. Sa për këtë temave tjera të rëndësishme për vendin, vazhdojnë të jemi në një situatë të paaftësisë qeverisje dhe në korrupsion në galopant, dhe po ashtu vazhdojmë të kemi probleme në aspektin e përfasimit ndërkombëtar. Një qeverisje e tillë nuk i duhet vendit, por tashmë po shkojmë drejt zgjedhjeve dhe qytetarëve të Kosovës u mbetet të vendosin se çfarë lloj qeverisje do të kenë dhe çfarë lloj qeverisje duan. Sa i përket çështjes së mediave, mendoj se është një çështje e gabuar, generalizimi i demonizimit dhe i sharrjes së fyrës ndaj medjave është çështje e gabuar dhe e dëmshme për demokracinë dhe e dëmshme për fjalën e lirë në Kosovë. Sa i përket çështjes tjetër, që ka të bëjë me lejen e lëvizjes së mallrave dhe shërbimeve, që është në kuadër të marrëveshjes së CEFTAS, është një çështje delikate dhe problematike. Kosova ka të drejta dhe obligimet e veta, por gjithsesi duhet trajtuar si antar i barabartë. Edhe këto rrethana duket se qeveria e Kosovës në vazhdim në problemeve në aspektin e komunikimit ndërkombëtar është edhe kjo njëra prej problemeve që e ka. Prandaj mendojmë se duhet mbrohet maksimalisht interesi i Kosovës dhe po ashtu të ruhet antarësimi i Kosovës në organizata ndërkombëtare, sepse është shumë më rëndësishme që Kosova të jetë pjesë e organizatave multilaterale.
Deputetja e Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, Time Kadriaj, ka thënë se kjo majorancë vetë se ka humbur shumicën parlamentare në kuvendin e Kosovës. Pas mbledhjes së kryesisë, Kadriaj tha se po kërkohet ndihme opozitës, sidomos për votimin e marrëveshjeve ndërkombëtare, pasi të njëjtit nuk arrinë të sigurojnë as shumicën e thjeshtë. Po shifet se kjo majoranc, veç e ka hup shumicën parlamentar në kuvendin e Kosovës, po kërkohet ndihma e opozitës, sidomos për marrëveshjet ndërkombëtare, ndërsa këta nuk janë gjendje me siguru as shumicën e thjeshtë me të cilën janë mbur. Ndërsa u fal për komisionet parlamentare dhe kërkesat që janë bërë për komisione parlamentare, u desh për shkak të procedurës së shkurt dhe afatit kohor të shkurt të tërhiqen ato kërkesat e reja, por në fakt çdo komision hetimor e ka bloku kjo majorancë. Do të shifet që edhe në seancat e tjera nuk do ta kenë shumicën e thjesht për shkak të largimit të deputetëve, po edhe atyre deputetëve që janë pjesëve të vendosjes nuk arrin me grumbullu për kalimin e këtyre projekt ligjeve dhe ne pa kemi grumbullim të pikave të shumta dhe nuk mundem të kalojmë në një seancë të re ku është të debatohet qoftë me deklarata jashtë rendit të ditës apo me pyetje parlamentare. Në fakt duhet të detyrohemi të tërheqim edhe pyetje parlamentare sepse kjo majorancë nuk ju ka përgjigj dhe kemi pyetje parlamentare të parashtruar ndoshta para 6-7 muajve që nuk kemi marrë përgjigje. Kemi të bëjmë me një qeveri jo transparente, me një qeveri arrogante që ose sill në mënyrë arrogante duke menduar që e ka shumicën absolute dhe në fakt jemi pa rezultate. Këshilli i sigurimit i OKB-s pritet që në këtë muaj të mbajë mbledhjen e dytë të vitit, ku do të diskutohet mbi situatën në Kosovë. Përfaqësuesja e posaçme dhe udhëheqësja e misionit të administratës së përkohshme të Kombeve të Bashkuara në Kosovë, Karolin Ziade, do të raportojë mbi zhvillimet e fundit dhe mbi raportin e fundit të sekretarit të përgjithshëm. Në dokumentin që trajton diskutimet e mundshme, përmendon edhe veprimet e qeverisë së Kosovës në veri, të cilat u kritikuan se ishin të një anshme, si dhe dështimi palëve për të nisur zbatimin e marrëveshjes së Brukselit dhe aneksit të Ohrit. Tutje si zhvillim tjetër që ka ndodhur në Kosovë e që mund të diskutohet në OKB, përmendot edhe sulmi terrorist në Banjsk, ku mbeti vrar reshteri policis Afrem Bunjaku. Theksohet se Këshilli Sigurimit është i fokusuar në ruajtjen e stabilitetit në Kosovë dhe uljen e tensioneve në veri. Gjykata e apelit ka hapur seancën në rastin e njohur si 53 milionshe. Prezent në sallën e Pallatit të Drejtësisë ishin të katërt të bandehurit me avokatët e tyre. Gjykata themelore në Prishtinë me akt gjykimin e nxjerrë në prill 2024 e dënoi ish-ministrin e infrastrukturës Palekaj me 3 vjet e 8 muaj burgim për rastin e ndarjes së 53 milion eurove shtesë konsorciumit Bechtel Enka për ndërtimin autostradës Arbën Gjaferi. Ajo është dënuar për keq përdorim të detyre zyrtare e dëmtim me dashje të buxhetit të shtetit. Prokuroria Speciale Kosovës ka konfirmuar se dy persona janë arrestuar sot në Prishtinë në ndyshimin për keq përdorim të detyre zyrtare. Arestimi tyre është bërë në ndërmarjen publike Pallati i Rinis gjatë një aksioni të njësisë speciale të policisë. Punëtorët teknik të Qendrës Klinike Universitare të Kosovës nga sot kanë hyrë në grevë. Ky vendim vjen pas mos realizimit të kërkesave për ndryshim të kategorisë dhe për rritje të pagave. Punëtorët teknik thonë se do të qëndrojnë në grevë deri kur kjo të ndryshojë. Në Janjev është bërë hapja e panajirit me produkte tradicionale. Në hapjen e ti ka marrë pjesë dhe kryeministri vendit Albin Kurti, i cili ka thënë se në përmjet investimeve të realizuara, kësaj qyteze po i kthehet shkëlqimi dikurshëm e bashkë me të edhe zhvillimi i këtive në banimi. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës ka njoftuar se uji që vjen nga liçeni Badocit është ende i papishëm. Në një njoftim lidhur me sasinë e manganit në ujin e ujësjellësit rajonal KRU Prishtina që vjen nga liçeni Badocit, thuhet se vlerat kanë rënë, por që ende janë më të larta se sa standardi i përcaktuar.
Shikues të ndëruar, kjo ishte tëra e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më shumë informacioni, klikoni në portalin tonë në rtv21.tv. Mirupafshim.